Shkollat nënvjeçare dhe gjimnazet e Tiranës do hapin dyert edhe pas orari zyrtar të mësimit. Bashkia e Kryeqytetit dhe Ministri i Arsimit kanë nisur të vënë në jetë projektin për kthimin e institucioneve të arsimit publik në qendra komunitare. Shkolla e parë ku po zbatohet kjo nisme është Gjimnazia Lex Buda në njësinë administrative 11. Më vjen mirë që jemi bashkia e parë që po e merr seriozisht kthimin e shkollave në qendër komunitare. Me pak fjalë, kjo nuk kupton që mbas orëve të mësimit, ata që duan të marrin njohuri shtesë, qoftë në gjuhë tuaja, qoftë në art, në rastin konkret në pikturë, apo në kurset veçanta siç përmendi Dajana për vullnetarizmin, besoj që kanë një mundësi fantastike për ta bërë. Dhe se sa ankohemi për një Tiranë që s'ekziston me hapësira të lira që nuk ekziston, sidomos në kohën e urbanizimit të sotëm, le të mos ankohemi, por le të shfrytëzojmë maksimalisht institucionet që kemi. Kryetari i Bashkisë së Tiranës u shpreh se kjo nismë do krijojë edhe mundësi punësimi apo të ardhurë shtesë për ata që do angazhohen në mësimdhënie apo trajnime të ndryshme. Të parë që duhet përfitojnë janë nxënësit, ata që duan të rinë mbas mësimit për të marrë kurse shtesë. Së dyti, do të jetë një mundësi fantastike për të punësuar mësues dhe mësuese që kanë dalë pension ose mësues dhe mësuese të rinj që janë në listë pritje për të hyrë me kohë të plotë, por që mund të fillojnë paraprakisht me kurse të tilla. Dhe së treti, besoj që është një kontribut fantastik për gjithë komunitetin, i cili gjithashtu, edhe pse mund mos jetë, le të themi, regjistruar në shkollë, mund të jenë fëmijë ose të rinj që ose kanë mbaruar ose s'kan hyrë ende në shkollë, të mund të përdorin aksesin që jep shkolla edhe për kurse, edhe për aftësime. Projekti Shkolla si qendër komunitare vjen si kërkesë e vazhdueshme banorëve të lagjeve për të shfrytzuar asetet që kanë shkollat pas mbarimit të mësimit, për kurse, trajnime dhe aktivitete të ndryshme sportive dhe kulturore.